Jemi anë një vend ku ka emocione të ndryshme dhe po besoj që po e dini për kë e kam fjalën. Jemi anë në aeroport për t'i përcjell edhe juve disa emocione të bashkëdhëtarëve tanë. Qysh është me prit djalin? Shumë, s'di shumë e kohë, ma krasisht nuk di qysh, emocione. E sa shpesh vini në Kosovë? Palaj, shpesh, po kje 2 muaj së kohë të shkoj, krejna. A është kjo lidhë shmëria ju të ndoshta e madhe me Kosovën edhe vjenë shumë shpesh? Gjithë, asë ku mujtë se për 87 në gujem ku i rijem, po më në Zhvicër, më dollu, më thyë, më shkuje, kur s'ku mujtë me nejtë ma shumë të 2-3 muaj, po kje veç kur më kanë zopunë, dhishka se s'mu i rrinë në gurbet ma shumë. Kush ka dalë mi u prica? Kërkush heqë, në shku në këvet me kerë. A po, je dhe një mja po zëvriza? Jo, në këta e din që kina ardhë, po në shku në me kerë. Okej, okay, a pra dregoni sa ju merë mali këtu, kur të veni në Kosovë, sa ju merë mali? Bala, bala, shumë. Shumë marri me, edhe që shumë knaqë që shpirti këtu me kohën, shumë gëzona. A me nënë më këti, se po më duke që e paske një mendim? Një mujë këtu rina, e të një këthema, përte se shko. Po, e në kështu kur të rritesh, nështë a me u këthy, me përmu këtu? Unë e po du, unë e ku me nu. E prindër që atë dojnë? Kanë thonë, këqyro njerë, shala. Po që të qenë këtu në kësu ma shumë të, që po ki gja më këthy ka shumë, kur pletë rritë dojnë me arë. Kërë jam u krejt, krejt, koa, knaq, film, knaq na. Tu është ma knaqësi, po besoj, kina ko pak ma shumë matë lirë. Po. Qësh keni kalua atjetë e djali? Mirë, shumë. Qësh ka qenë? Mirë. A të mërë malli për Kosovën? Ka mërë, la. Qësh ke me qëndru ndërsa me një vend huj? Ha? Qësh ke me qëndru me një vend huj, që atë pëlqy njerës vende? Më kanë pëlqyë shumë, im knaqë. Po të ashtë që e pru në djali në Kosovë, apo knaqë është edhe ma shumë? Po të ashtë edhe ma shumë im zuë. A për në tregoni sa këni me qëndru në Kosovë? Dja. Sa ju merë malli këtu për me ardhë në Kosovë? Po në merë. Po që ka mas shumë te? Për gjithë shka. A me ndoni me ardhë dhe me u këthy në Kosovë, ndoshta me kalu një kohë të pjëtë? Absolutisht. Ju presëm krejtë, ve? Sa ju mungojnë ndoshta kur sja në Kosovë? Shumë tepër, shumë tepër. A përshkoni edhe ju me i vizitu, ndoshta atash edhe jeni ek vizat? Po, po, përshkojnë. E keni edhe djallin jashtë? Të ditë jemë dikom jashtë, kretë një pat 11 vetë janë jashtë. Sa është e vështirë ndoshta me qëndru, kur i kenë 11 persona jashtë, dhe sa është ndoshta e vështirë kjo? Tepër, tepër. Sa po keni kohë me i vizitu të gjithë, ndoshta? Kena kohë, mëse... Po kur të vijë në Kosovë, që dhe është ajo knatësi, ndoshta kur të bo një bashkë, krejtë? A nuk mu ishë me përshkru ato, shumë tepër. A sa e do në Kosovën te, apo më tregan? Shumë. A të merë malle me ardhë në Kosovë? Po. Për çka të merë malli mas shumë te? Për me pa gjyshin, edhe kurgjo. Qa të përqen këtu në Kosovë? Familje. Për çka ju merë malli ndërsa mas shumë? Për krejt, për kam prind, familjen, krejt. Sa shpesh veni me vizitu? Po, 2-3 herë në vetë. E a me ndoni ndoshta me u këthy në Kosovë? Jo, kërë. Kërë? Se? Kërë, jo, për mjekësi. S'na pëlqen mjekësia, se i bojnë pacientat, pa ju dhonë pare nuk i bojnë mirë, para një mujtë nënën më kam bëjnë operacion, pëse se ka, si ka dhonë pare, se ka bojnë mirë. Sa është knatësi ndoshta kur vje momenti me ardhe dhe me i pritë mërgjimtartë? Knatësi e madhe, valaj. A keni shumë familjarë që jetojnë jashtë Kosovës? Edhe unë jetojnë në Amerikë, që 40 vjetë, po. E ju keni ardhë në Kosovë? Po e mi ardhë që 3 muaj. E ju të Amerikës qëndroni pak ma gjatë? 6 muaj, 7 muaj. Sa është ndoshta vështirë me qëndru ndoshta me një kontinent krejt tjetër? Pa e vështirë, po duhet me zartë. A pra të regoni sa është emocion me i pritë, pasaj sa është vështirë me i përcjellë? Shumë mërzijesh me i përcjellë. Shumë rënë. A po i këshiloni që mu këthy në Kosovë, a jo? Po pretendoni dhe jo me shku? Me kohën, këtu jam. S'ki qa me shku? Po nëjnë fabrikën e birës, që 24 vjetë. E me shku nuk me ndaj njashtë? Ja, nuk me ndaj. Për cilë të venë kini arë? Për Zvicre. A pra të regoni se ju ka mungu Kosova? Alla shumë. Kur artë këto qësh undjetë? Paj, në malë si në antonin. Sa shpesh mundoni me arë dhe me vizitë Kosova? 3 herë, 4 herë në vetë po. Pse ka të shpesh? Pa, në pëlqenë dhe në jonë. A me ndoni që ndoshta mu këthy krejt një kohë të pleqerisë me e kalu në Kosovë? Besoj se po.
shpresojmë dikur ma vona, më njëherë ju ose me thmije me atje vetë. Për çka ju merë mallin mas shumë të? Për gjithë çka, valla. Për vend tonin, për çdo gjë. A pra tregoni se ajo ka mungu Kosova? Shumë në mungu Kosova. E sa u gëzut që i pat familjon? Normalisht u gëzut shumë. Gëzut shumë. Normalisht u gëzut shumë. Prej vlatin kush nuk gëzohet? Për çka ju ka marrë malli mas shumë të? Malli për fëmijët, për këta. A me ndoni me ardhe dhe me u këthy në Kosovë? Bamba ki. Mas shumë që po. Më shumë se po. A pra tregoni se ajo ka mungu Kosova, se kur ardhë to, që është ka kjo ndjenja, ndoshta? Është ndjenë shumë e mirë, kur vim vend tonë, e vim dy herë dhe i tri herë në vetë. Për çka ju marrë mallin, ndoshta mas shumë të këto edhe që ju mungan? I kemi familjen, po edhe gjithsesi për vend, na merë malli. A me ndoni ndoshta na i herë me u këthy në Kosovë? Se dihet, se dihet, nështë ako. Ma shumë po ajo? Se dihet, femijë të kema atje krejt, ta shofëm që është vjenë. A jeni familje e gjanë dhe a jeton një shumica jashtë, apo keni edhe familjarë në Kosovë? Kemi edhe familjarë në Kosovë.